Konsullata Italisë në Vlorë ka organizuar në Teatrin Petromarko të Vlorës koncertin e Krishtlindjes. Viti që do të vijë është titulluar ky koncert, ndërsa ka patur një mesazh të qartë dhe domethënës. Në prezencën e një publiku të gjerë, koncerti Krishtlindjes solli një repertor të pasur, ku në qendër ka qenë muzika italiane. Të gjithë të pranishmit në këtë aktivitet u përshëndetën nga konsula Italisë në Vlorë Luana Micheli. Konsulja Micheli tha se viti që do të vijë do të jetë edhe më i mirë se ky që po lëm pas. Konsulja Italisë ka cilësuar një vit të vështirë për popullin shqiptar 2019-ën, pas goditjes së vendit tonë nga tërmeti katastrofik, ndërsa shprehu bindjen se viti që vjen do të jetë edhe më i mirë dhe më i begat. Abbiamo intitolato questo concerto, kemi titulluar këtë koncert si viti që do të vijë. Pasi viti që do të vijë do të jetë më i mirë se ky që sa po kalon. Ky është një vit, do të mos më lutë çant pjesa e fundit e këtij viti, momenti vështirësisht për këtë vend. Për veti që moto s'ko shumoj Shqiprin dhe dhe moto shkundi pa që vishë dhe nga kërë një është pasi të qoka, ndihem që të qiqa, por ta të dolorë. Dhe ashtu sikur se në lepe të tila të shia, sikur se që së të veti, si që ka në momente të të shia, zgjon të kjerëzit, të rriton të kjerëzit, ato momente të kërë që që është misia, dhe dashuria për të qiqa, sikur se kam thënë edhe në një moment tjetër me sa operatëve shqiptare, një parë të kamujt, janë vërtet dy vende, kur janë dy zemre, një zemre të vetë. Ka që të dy, do të sjeri shumë gjëra, do të tjetë viti dëshirave tona. Në orimi që unë duha të kujtë të gjithë për ju, a është në gjitha këtë dëshira, në së të realizohë. Dhe këtë e në projekti dhe të realizohë. Mi piace fare a tutti voi, e che questi nostri desideri possano diventare i nostri progetti ed essere realizzati. Një mbrëmje dhe një atmosfer të këndshme ka duruar koncerti Krishtlindjes, organizuar nga Konsullata Italisë në Vlorë, në Teatrin Petromarko. Koncerti Krishtlindjes ishte edhe aktiviteti fundit i Konsullatës së Italisë në Vlorë për këtë vit, që përmbyll 2019-ën. Ky aktivitet organizohet në prag të festave të fundvitit dhe shkthyer tashmë në një traditë të përvitshme.